Pa nuk të të gjaje. Ku je futur? Shika ku je futur. Ma je fut në një badrum, me të keqen. Një, ku? Ja, një sekund, një sekund. Një sekund, ja, prit sa të vi pak, prit. Dë sekund. He, mirë, hajt. Pa tjetër. E, hajt, mirë, hajt. Ja, nuk pas ka ardhur. Kështu është, nuk ka Tiranës, pa nuk ka Tiranës që tjetë korekt. Ja, të tërgi një shtarja. Të tërgi një shtarja. Ti e që fësidhje? Ti e që fësidhje, pa që folëm telefoni? Me mua folët, ke qëmë bëjë. Që bëni me? Qëshë? Si të ka ta i shpirë, do, mi dhe i qëshë. Që bëni, di mi dhe? Mi, qëshë ka qëmë. Kemi? Mi. Po që me zemë dhe këtu në gjithë me në ilon takimin, posh balkonit këtit fosiles, e? O, që a ke gjetur ta mem? Ta mem ja pas ke gjetur. Qëshë ishte kjo? Fosile me fosile i thajë, su në titë. Se është, a ka ikë fajë, o fosile? E, fosile, po që, fosile, papa, e di, unë e di që është, e di. Se ju t'i razit, ani, iqni, ani, vini, onë, e është fasule është. Ajo është, ke qënë vajë. Jo po pilaf zemë ata që, jo po pilaf të që. Ta ke qënë vajë, aman, mos më bërtit, shiko që ka venë, mos gërëtisni, thot, ja banë gjinë të dashur, a ishë që që nga done të që, se ka qënë dasëm, prandaj. Dasëm e amadoni, ku qëftohë mund dasëm e amadoni me zemë. Se? Ku matoj zonë kashta gocën e vete, di që aboni apo jo? Qa? Tre ditë më rejnë se i kishte ullë amadoni pare falco. Pa ti nuk dikë të tjetërën, shkoj në dasëm a i atje, sa hyri brenda në dasëm, në fund fari, thot atyre, duat të shëkjeroj tortën me bukë. Ke parti? O pëse s'kam parti se njofu dhe amadoni prene, thash zemë, ikim ke shpia i me lartë, am nga i krem karamel, apim i cik shampanjë u shpenjon sa vinyon të bëzhon, i fusim i të pime, demi për qef, ku të marrim të pime, flasim për halë, për në doni bia. Si thërë? Adi, shpiri, adi, adi, adi. Me gjithë qef do vi, po, jam kështu, duar bosh edhe, nuk duat vi duar bosh, ma kupto vlajnë. Kush po qef nga durë të mi zemra? Di gjo këtu. Shiko këtu se unë nga ty vetën firmën duar, vullën e vavet, unë d'akord? Po, hake përë të vim vullën kështë fja ime, këtë po themë. Ta lutem shumë t'ashtë i blerim, unë t'ashtë t'ashtë nuk vi dotë. Si më theme? Blerim. Qa emri im ke vu me zemra, qa niri im ke bo blerim, se me vërte jam e vetë një pjesë e gjelë bërë këtu në tiron, për zotin. Shpiti, vetëm parë kërë i një amës më thujë. Nuk të fras. Ande, shpiti, marim nga i aperitiv. Si thunë ti? E, marim të kete. Unë suko mërë, pi, shpiti, ti qam pi? Qishtë të duash? Unë qam të bashkë me zemra, qam të bashkë. Aman. Aman se, po kalon që kafsha. Kus po kalon me? Po kalon që kafsha të keqen, aman, a baba, kur nuk duhet të vjenë. Këti kafshe në zbusun. O motre, a ke ore? O me, që ke si mbos i gocë gjimnazin, bo? Opa, opa, opa! Opa, opa! Kur nuk e do vjenë. Opa, opa! Opa! Ramadan, di gjakdo! Nje, nje, nje! Këtë kisha prit, një këtë kisha prit, tresët bashk, se kësër, se fer, sun të kelek, opa, opa! Nje! Ramadan, di gjakdo, e? Ta e lutem shumë, Ramadan, se pa bisedoj me vlajnë tim, pa bisedoj. Oh, e. Pa mos më fush mas tim dul motra, vlajnë. Një tull mi këtu njëve, se... O, gjelon, zeme, a bëj gjelon. Ashtë. A më në Ramadan, a qare kokën të që i për zotin. I ka e gjithë bota e cëm për pare, vetëm ti mrapqme. Oh, pa morim shemëll, ka kom shqyt me që rinë 24 orë, mrapq, opa, opa. Qire të bëjmë, ja po unë në këtu, u gjithë në tokë tonë, në konzon dhe klubin. A zemra mos m'ullë aty se doftofesh me shpiti. Ate me si jenë aty onë sa ullu me këtu. Ullu se kom respekt, ullu ke prejnim tu. Qyqyqy. Aty ullu. Rimo, maj goje po të thobi, Rimo. E di tina masanita. M'falë shpiti, m'falë, se është mëj mënë se mu. Duhet ullet kërë këtu. Ullu zemra këtu, ullu shpiti këtu. E shef të burë, e disa burimi a ke prejni këti jam rritë që jam bërë, lëmet qëni jam bërë. Tule mu ke prejni, Rimo!
U të em. U të em ky. E di që ka gjy unë si bulle. Për Ramadan të lutem shumë tash i dona lësh rahat se po bisedoj me Lirimin. Të lutem shumë. Çfarë emri ishte ky më? Lirimi. O çfarë emri pas ka gjet Lirim fiks që ke çmontu që ke liru kompletëri më. Oh, Lirim. Atere di gjatë ashi. Pra si kam të në shpinë ti mirë ke qenti? Mua mirë, qysh të kam unë ti. Nga shpia qysh ke qenti mirë ke qenti? A unë sa gojo me lëqenke një mizemra, jo se t'jo si t'jo një qik tashpa. Pa pse, ke di gjuar ndo njerë ti përnda një berat as të keq? Ku ke di gjuar ndo njerë për berat? Vete mi strec kam një gjuar shua, shkë si s'ka pas fare. Ta lutem shumë, as më thuaj se ne beratit jemi shumë të mirë, se t'kam dhe si motër, ta lutem shumë. Ti, plako, maj gojen, si tu fol me quna gangstera këtu, mëre veja, mas mëre veja. Jena quna, jena quna me sedrë në këtu. O, sedrarimit. Se ksero, po më gjitë i centimetr katror sedrë këtë trupirimit, kom për të adhon shpinë në 10 eometri. Dhe gjo këtu, Ramadan, po ta përserisë edhe njërë, të lutem shumë me lërë se po bëjmë a betë rëndësishëm po bëjmë. Jemi zemra s'ka gjo se e bëjmë treshe. Ja, me atë e kam berë, unë kam baruar punë. E që e ke potina me, që e ke potina me mubë? A tu e kam berë, mua betin. A, mua betin prasuj. Dhe ne mu bëni gjelos ti me sot qene. Dhe ne bre, nuk raset ta një ka burat si jetë mua betin, ati raset ka gratë, një met me tyna. Të lutem shumë. Të shojmë projektin tani. Pa zemë, ja. Se është, jo, më falë, se që është projekti. Kush është nga këtë tuba ti? Ja, që këtu është, ja, se këta nukëshe. Ja, që këtu është projekti. Që është të duket projekti. Qa projekti i konë të imë përran, gjithë kjo në tokë tonë të bojnë? E tëra, këtu da vetë. U zemë, ja, përdu që ka monumental këtë tonik që ka. Më falë, në mund të api kafe në tuna, se s'kishtë rejnë mrejna. Këtu do bëhet ashi atelija gjigande, më pas do bëhen koltuqet, e do bëhet aspirimi, e do bëhen pasaj pasarela e madhe. Po të pijë rush? Rushat e duesh e këpjot ke me rushat, i pjot të ashtëri me rushe, me hardhije, me lulli. O, rasi dhe na 2 metra zorë të vadisja të rushin, kynë e ne. O, jam e donë, jam të thonë të pijë rush, dhe me zonë fëngjisht të apiti kuqë. U muri veshte ka këto më hoti i dikto. Ta shtrin laj 5 metra, 6 metra, sa ta pedo, ta shtrin laj. Shumje që e ka preti bukur. Ta vinë zemre o firme në ty. Po banjum, ti psaune, që të thash në telefon e 12 me 15? Rasin e na 2-3 ja bon gjimrejnë të lynë me krem, ta mshin se këtë do kyna, ka ish do. E shikon? Ja, banja. A zotë sa të shkon kja. Shkon zemë, ja. Opa, o të dy, mos më foni, mo ka që po thomi. Rima shumë mirë. E amë, ka mundësit në leshe atë, se po flasim për biznes. Të keqen, të firmos, është tani se shumë e popër. Sa të vrejnë projekte, të firmos, po parkingu, ku është këtu? Parkingu, mas e diskuto fare, do betë poshë kësaj shpis këto, të njerit. Ku që fjetë të ty? Pa prishur themeljet. Ku që fjetë të ty name? Ku do betë parkingu, be? A me poshë qaj shpisë qaketi, ty po të fëtësohet themeli. Pa e prekë themelin dhe, do me zonë taraca parkingut. Si po fëtësoh ka kërë themelin? Taraca themeli dhe jetë ajo e parkingut, mo, ku dhe fusim parkingun e me? A te keqen vlaj, parkingu aty poshë do betë, poshë të poshë të kërë. Si poshë themelit me tonë me belit e si u boka kjo shpikë shumë, e, o shpjateme aty. Ky ka qeftë atë undi belin, qalike ti, qalike. Si qalike, qalike, mo shpjateme po thome, e, qaj tuti, mo shpjateme. Qaj shpjateme do im ne me apa ta shi e o. Mo zvej firme rimo po të thomi, ka që po të thomi. Imi të ave, do im neve, se s'tu kam do lim tjeron me apa, se s'tu kam. Ja me qaj e po të vej firme në nështi se do me nejt tina me ata, e, o shpjateme aty, ka që po të thomi. Rimi vere firme po thot vaj, vere firme, ka që po të thomi. Vere. I që duhet karime për të tëmi. Pa ve se ve firmen. Si që jam doli prënari. Pa ma se ve firmen më rrimi. A sa mjë. Pa ma se ve firmen. Rimi, rimi, vere. Sa omel pa prekë dhe amadon. Qiku kam qenë kalamos më ke prekë shumë. Ma se ve firmen, rimi, ma se. Pse më pëmë që shumë. Ta vejnë e si. Vere pa të themë. Digjo se unë e pusta, e, kaj pa temë. E pusëm me të shovi mirë. A dhe të të... Boga e ishi t'i... Rima ma zvej firë, po të thomi se në abon e gropën me në abon e. Shpiti, po nga të rëmë të gjona, e? Se? Jemi të folë me qunë nga në kësterë këtu. Me fajë. Ska këtu. Dijak të Ramadan. Ma i venin, jena quna me sidër. Në abot gropën me jau e, e më të rëzit i nërë. Po,
E jam i shpjeti, ose... I që duhet ma i distanca, aty, e ka ty, e ka ty. Jena quna me sedën, thash. Kese dhe shemi me të drejtë, kese. Ku doj bosht që të parkingur me? Ani edhe njerë parkingu do betu posht. Edhe që ta di shtirimi, që ta di shtirimi, këtë do të bej, këtë shpingtu do të bej kryetari monument bashki. Këshu monument arkitektonik. Pa, pa, ka për ta boj, a ka ish bo të thomi? Do të bej monument kulturë, do të bej. E kom thonë, po nuk e kom bo kur. Unë në shtimën telefon vlezrit e gjinit, e në moj shkurtri 1994, gjithë veriu në Europës, e të vinë ato në kina për të folë. Ka ish bo të thomi? Shmu qa kefi, ku i kënë me? Të ke që vaj, qa jak ta që po vinë? Janë sa qunat gjatë nga 12 metra. Me ca mustake, me shpata, shpi... E, Madonna, për i ti flasi qik! Për i ti flasi qik telefon! Pa, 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 p